Këshillit Komunal Zgjedhor ju drejtuan me ankesa të gjitha subjektet politike. Kryetari i Këshillit Komunal Zgjedhor zotëri Zeqiria Miftari për televizionin Aldi tha: "Në mbledhjen e mbajtur sot në fillim prej ora 15 u vendos që këto njësi të shkojnë në rivotim. Njësia numër 2, 4, 5, 7 dhe 8. Komisioni në mbledhjen e mbajtur në ora 15 të datës së sotshme ka vendosur në kundërshtimat e partive politike të cilat i kanë kontestu rezultatet preliminare të Komisionit Komunal Zgjedhor, si dhe proces verbalet të cilat janë zhvilluar në Komisionin Komunal Zgjedhor. Komisioni me shumicë votash ka vendosur për anulimin e njësive 2, 4, 5, 7 dhe 8, edhe atë duke u bazuar në faktet e mbarshme ligjore dhe pa rregullsit të cilat kanë ndodhur në datën e 24 dhjetorit të 2017. Po të gjitha partit kanë pasur kundërshtime, do më thonë, në rezultatet preliminare dhe në proces verbale të Komisionit Komunal Zgjedhor. Edhe për atë, do më thonë, nga disa parti është kërkuar që të anulohet edhe njësia numër 16 dhe 32 në Miratoc. Po vendimet janë marrë me shumicë votash edhe atë zakonisht 9-5, 9-4 kanë qenë në rezultatet e votimit të antarëve të komisionit. Pas lëshimit të vendimit nga ana Komisionit Komunal Zgjedhor, atëherë partitë fitojnë të drejtën që të ankohen gjykatës administrative në fat prej 24 orëve, nëpërmes Komisionit Komunal Zgjedhor normal. Kjo procedurë veç procedohet me njëherë, do më thonë, afatet janë nesër, do më thonë, i lëshohen vendimet e komisionit, partive politike, ata me njëherë për 24 orë duhet të ankohen Komisionit Komunal ose gjykatës administrative në përmes Komisionit Komunal Zgjedhor. Po me siguri se nëse deri sa përfundon procedura e ankesave ose gjykatës administrative, nuk do të vendosme mbi datën e zgjedhjeve. Në fat 24 orë, nëse s'kemi ankesa, atër këto vendime bohen të plot fuqishme dhe fillon veprimi i Komisionit Komunal Zgjedhor për sritjen e votimeve në këto vend votime. Gjyqja administrativ, nëse i merë parasysh ankesat për ose vendimin e komisionit për prishje, ai ose e prish në tansi vendimin, ose do më thonë do të akthej vendimin për vendet e caktuara ku duhet të bëhet anulimi i vend votimeve. Edhe do të shkohet, do më thonë, në bazë të ullëzimit gjyqjet, se nëse i për, do më thonë, mundësi i jep komisionit, se ka vendosur në mënyrë të drejt, atëherë e zbaton vendimin e komisionit ose e refuzon pjesërisht vendimin e komisionit.